Qima, ta qifsha. Qa me sha ma, bur? Qa me sha ma këta pidh motra? Ju qifsha fisin goja, s'keni nej burr në fise? Gjithë pidh motra jeni, ju qifsha krushqit, ju qifsha rëp si fis, ju qifsha dhe fisin e krushqeve, ju qifsha motrat. Na kuptot, pale keni nej krush të fort, pale keni në një, keni bo nej krushqime nej të fort, ju qifsha rëp dhe krushqive. Pidhave të motrës, se pale keni një krush të fort, ju qifsha grat, o krush, ngjoni rëpqima, që jeni krushit e këtit, ju qifsha motrat. T'ja qi motrën atit unë. S'ka problem. Nuk ka hiç problem. Kur ta marri vesh ai se çka ka bë, atëherë do ta kur t'i bëhet çurra në kokë. S'jam tu u marrë tani më me shama, aq e shava i herë kështu, po të them që sa për informacion. Po të shikon me tel tjetër, do t'ja qi motrën pidhe, di ai, pasha kokën për atë Allah t'madh. Mash, mos më ngelt as i rob në familje nëse nuk ta bëj shurrën në kokë. Ta, ta dish. E do t'i qi motrën ty edhe gjithë shokëve tuj ju qifsha rob, thuj. Apo në që se, se ti e rëpqim, po thuj shokëve tuj, po kene i shok, thuj ju qifsha grat dhe motrat. Qind ke shok, thuj ta qifsha motrën. Motërqirë, burr, varikarë se burr që që ja motrë, të u marrë me pidhë ropsha. Me gjithë, po do të më vdek Denaro ka për të kap ai. Ka për të kap ai e burr, ka për të kap shumë shpejt. Ka për të kap kari e burr, ka për të kap, do marri famë të ju bo shurra në kokë. Tani jetën ka me e pas. Tani jetën ke me e pas e të qifsha motrën atë dam nga mrapa që të kanë bo shurrën në kokë. A kupton, qa pidh motrë e djali e. Me ropqim, do famë, ti, po ti s'ke as fytyrë me qenë i famshëm, atë qifsha rop, e ke pa qa fytyrë ke? Fytyrë ropqirash, do famë ti me atë fytyrë, o ta qifsha motrën. O ty ta qifsha motrën, pidh. O ta qifsha motrën ty, edhe atyne që të ndjekin ty ja u qifsha ropt edhe atyne. Ty dhe atyne që të ndjekin ty ju qifsha motrat. Dakord, se me ndjek një pidh motre si puna jote, duhet të jesh pidh ropsh, me të pa ty unë. Kurrë një time s'të kam pa, ta qifsha fisin pidh. Të qifsha rop ty dhe gjithë ndjekësve tuja u qifsha motrat. Se një person që ndjek një rop si ty, është ropqir, është ropqir. Se nuk mund të ndjek dot unë një ropqir ta shof. Po pa ta qi motrën, nuk do të lej.